Pasha Zotin, Zoti hajre bon veç. Keq. Nuk ka punë me një mirë në atë Kosovë, veç keq. Do shok që më kam pas kundërshtu kogja shumë kur folsha unë për Ramizin. Po më shkrujnë tash, po më thujnë baca Nur, mirë këshë pas bërë na falë se qysh e këshë pas ditë, ky ka ka kon me Lëvizjen. Po ju ka kallzu baci Nur, ty be kurrë s'u kum rrejt. Gjithmonë ju kum kallzu realitetin. Ky me Lëvizjen nuk ka gjithmonë. Ky s'e do as Hashimin, as PDK-n, as kërkon. Ky e don veç paren. Ka t'i lumë parja, ky qanej është. E po që ka me folë, mos ki shka flet, u kryaj ma abet, e keni fëlliqin të na ondë, që e Drenicë u kon, ka gjasi e pastër edhe ato keni fillu mi fëlliq, tash në Drenasi rasën hundë, e të shku për pjetë hajtë vazë, veç vallaj, bilahi, unë po gërdit në edhe pak me tho veti shqiptar tash, s'po di me shku me ndru identitetin krejt, mos me kon hiq shqiptar më vlla, po më vjen marre. I pash ishin ko atje në Prekaz, varg ishin ko bini me këta të vetë, Rifati e këta i kishin dalë selami, poshin për qafe, shka u bo mëre kështu, çka u bo kështu dhe ka, ja kanë mësy këta njerëz kështu. Qysh për qafe njerëzit që janë ko kundër atyne që janë ndek, kundër atyne 52 vorre që i kanë Prekaz, janë që ata që i ka ke për qafe Rifati. Kundër tyre janë ko edhe për qafe edhe. Unë nuk po muj me kuptu por, a janë këta njerëz në men, apo janë tranu, a ka tranu pasuria, a ka ja kanë mësy, a ka janë të shku, nuk po muj e di. Ademi ka luftu edhe për mi gëzu lirin tonë, edhe për mi shliru atë ven, jo për mi mush. Prekazin shpiuna rrafsh, asaj më shku mu sjella kallavorë. Ku, ku bre për juve që ju ka gjetë. Jo, grani, grani se tybes, di unë shka flas, mos, se ka vjenë për përzi, vetëm s'ki shka ban. E keni marrë udhën e dreqit grani baz, kur mos e nalnit, ishallah, ishallah, kër Zoti ju ban. Qa me bo? Nuk shko ke punë me zero baz. Pjesa dërmuse po shihen që janë krejt analfabet, turulla kanë kry, s'kan mena, s'kan trua, s'kan kurgjo, ngojnë mas tyne, ta po i qesin pordha, qysh pja gjujnë pipin, pi hanë, le të hanë dreqi atë vend se pasha Zotin unë për veti. Unë jam, s'di si jam, kërkon heq në tokë, Zoti s'po muj me orë në veti, as po muj e marrë me men, ta njerëz qysh janë kësi njerëz, për çka u luftu vëlla, për çka u derdh ai gjak, për çka shkun gjithë ata njerëz. Tash më quhe, me shpiuna, më puthë, më qafe, e mi qu ka vërët asaj dhe, mi përkra shpiunat e vallahi, dine që qaj gjak ka me vra herë do kur do.